Ne u futëm, të them drejtë, ne u futëm përfitore. Por edhe barazimi është pjesë e lojës, duke menduar që kemi ruajtur distancën me ekipin e dytë për sërimin 9 pikë, normalisht që jemi të kënaqur, pastaj edhe duke shikuar terrenin që ishte shumë i rëndom, mendoj se ishte rezultati i drejtë. Në fund u rrezikuat edhe ta humbisit ndeshjen. Është vërtet, futbolli kështu ka. Në fillim kishim shumë shanse që të qenonim gol dhe të kalonim nëpërsi. Në fund kishim mundësi që ta humbisnim. Por gjithsesi futbolli i tillë është. Kemi javën vazhdim, duhet mendojmë ndeshjen e rast. Kjo ndeshje kaloi. Mendoj se barazimi ishte i drejtë për dy ekipet. Jeni 9 pikë diferencë, vazhdon të harroni këtë diferencë. Shumë apo pak? E kam theksuar më parë që 9 pikë nuk janë as shumë, nuk janë as pak. Por duhet vazhdojmë me këtë ritëm. Normalisht ekipet tjera kanë përballje direkte me njëra tjetrën. Ne tani kemi dy ndeshje në shtëpi që kemi mundësi që ta thellojmë më shumë diferencën. Apo ndihni apo filloni ta ndihni presionin e vendit të parë dhe presionin e titullit? E kam thënë që në Shkodër na kanë shpallë kampion që tani, por ne duhet vazhdojmë pa presionin e titullit, duhet vazhdojmë me objektivat tonë. Pastaj shohim si ecim rrugës. Falenderoj. Një barazim që mund të themi që kishte shihen e fitores. Po, barazimi me të vërtetë na ka kënaqur. Ky barazim lirisht mund të them se ishte sikur një 3 pikësh. E dinim se çfarë kundërshtari na pret, një kundërshtar mjaft i mirë, një ekip shumë e mirë dhe për fat të mirë tonin mendoj që rezultati final do ishte baraz, dhe ashtu do. Ruani diferencën për 9 pikësh. Po momentalisht jemi në diferencë 9 pikësh, mirë po asgjë nuk ka përfunduar, kemi edhe shumë, sepse 9 pikë janë vetëm pikë thjesht, sepse ka edhe shumë ndeshje. Dhe ajo që më kënaq më shumë ti është loja se si lozim, mënyra, ego që e kemi, agresiviteti dhe shpresoj se do të vazhdojmë ashtu. Në kohë ndeshja radhës për balë një tjetër rivali direkt në Laçë. Rivali direkt, nuk besoj se është rivali direkt, mirë po... Ta shijoj këtë barazim me Partizanin dhe pastaj mendoj për Laçin. A po ndini presionin e vendit të parë dhe presionin e titullit? Jo, as pak nuk kemi presion sepse objektivat tona janë krejtësisht ndryshe. Kjo që ka dalë, kjo është e mirëseardhur për neve dhe jemi me kom në tokë. Falë Zotit që në ndodhi ajo me Kastriotin në shtëpi dhe ishte një shenjë për neve si ekip që duhet të zgjohemi nga xhumi dhe jo të fluturojmë. Dhe besoj që sot reflektoj mjaft mirë barazimin në shtëpinë ndaj Kastriot. Sa përqind afër titullit jeni nëse mund? Sa përqind afër titullit? Derisa matematikisht nuk na lejon të flasim, mendoj që është ende larg. S'ka përqindje. S'ka përqindje.